funksionet e drejtor. Na flisni pak për gjendjen e arsimit e kopshtëve dhe çerdheve në bashkinë e Kavajës. Duke ju falendëruar për bashkëpunimin, momentalisht ne kemi 28 kopshte dhe çerdhe, 28 kopshte dhe 1 çerdhe në bashkinë Kavajë, ku 8 prej këtyre kopshteve janë brenda vijës verë, ndërsa 20 tjerë janë në përgjësitë të shtrira. Numri i fëmijëve në çerdhe dhe në kopshte, a është mbi kapacitet? Normalisht situata është e mbartur dhe janë mbi kapacitet, siç e thash, dhe ky kopshtri që sapo është po ndërtohet, do na lehtësojë jashtë mase situatën dhe do të besoj do jetë një zgjidhje e mirëshme. Me që jeni prind, ju e kuptoni shumë mirë rolin që ka një prind në jetën e një fëmije dhe sidomos në arsimin parashkollor. Si është bashkëpunimi me pes prindërve dhe edukatorëve në qytetin e Kavajës? Atëherë unë po flas si prind këtu, duke menduar që fëmija im kalon një pjesë shumë të madhe ditës me një edukatore, me një ambient, miraku normalisht është shumë i madh. Por tani po flas në anën e drejtorit, jam munduar që çdo prindi, duke vendosur një kënd informacioni në hyrje çdo institucioni, bëhet pjesë e bashkëpunimit, bëhet pjesë e ndihmës për të bërë të mundur që puna e punojësve që punojnë me fëmijët tan të jetë sa më monitoruar dhe sa më korrekte në shërbim të fëmijëve tan. Fëmijë me aftësi ndryshe, kanë në kopshtet dhe çerdhet e bashkisë? Momentalisht kemi një rast që ndodhet te kopshti me ushqim, që është një fëmijë me aftësi të kufizuar, që edhe ky fëmijë ka një mësuesin e tij që e shoqëron në çdo ambient. Vetëm një rast është. Por bashkia Kavajë ka dhe një qendër fëmijëve me aftësi të kufizuar dhe rastet që janë me diagnoza më të avancuara raportohen dhe shoqërohen për tek qendra e fëmijëve me aftësi të kufizuar. Po stafi edukativ, është mjaftueshëm i trajnuar për të përgjigjur nevojave të fëmijëve? Stafi edukativ, ose më mirë trajnimet, përsa i përket stafi edukativ, gjithmonë po vinë në rritje, në rrisit, ndryshimet që vinë legislacionet që nxjerr ose urdhat që nxjerr Ministria e Arsimit, por jemi në kontakt vazhdueshëm për çfarë do të ndryshimi që vjen dhe janë të informuar duke jo besuar, por duke ju treguar situatën aktuale që përqindja më e madhe e stafit që punojnë fëmijët tan janë mësues me eksperiencë edukative që nuk besoj se është ky problemi. Si e vlerësoni nismën që ka marrë Eduaktiv për listimin e çerdheve dhe kopshteve? A do të shërbejë prindërve dhe pushtetit lokal? Kjo nismë dhe kontakt që kemi pasur bashkë, dhe herë ju falenderoj për herë të dytë sepse është diçka që unë thjesht besoj shumë. Që një prind kur e dërzon një fëmijë, sidomos prindit që vinë për herë të parë, kur e dërzon një fëmijë në një institucion dhe nuk ka informacion fare se ku po rrin ky fëmijë, është një situatë shumë kaotike. Ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe besojmë në bashkëpunimin tuaj për ditën e dëshmit. Faleminderit. Faleminderit.